Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kujdoja merrte mendja se vetëm duke konsumuar lëng karrote, do të përmirësoni këtë problem shëndetësor. Lëngu i karrotës një jet tashmë prej 400 vitesh, por popularitetin në veçanti e ka fituar vetëm në shekullin e 20. Por përse ka ndodhur kjo? Është zbuluar se ky lëng pastron mëlçin. Lëngu i karrotës pastron organizmin në mënyrë efektive nga ndotjet. Organizmi pastrohet aq intensivisht nga ndotja që janë nxjerrë jo vetëm me anë të jashtëqitjes dhe urinës, por edhe nga poret e lëkurës. Këto ndotje të shkrira përmbajnë pigmente të verdha ose portokalli, prandaj lëkura nga ndonjëherë zverdhet. Kjo vetëm dëshmon përreth një procesi tepër intensiv të mëlçisë. Lëngu i karotës shëron kancerin, largon radikalet të lira, shëron formimin e tumoreve të reja, shëron sëmundjet e stomakut dhe të zorëve. Fakti që lëngu i karotës shëron ulçrën dhe tumoret është zbulimi i shekullit 20. Në fakt, është hipotezë që prej shkaqeve kryesore të formimit të ulçrës dhe tumoreve është ngarkesa e vazhdueshme e sistemit nervor, sidomos gjatë fëmijërisë. Prandaj mjekimi këtyre sëmundjeve duhet të fillojnë me sqarimin e shkaqeve, të cilat kanë stimuluar acerimin e sistemit nervor, stabilizimin e tretjes dhe metabolizmit, ndihmon në shërimin nga sëmundjet e ndryshme të lëkurës, për shembull, në rastin e pranisës së shumë puçrave në lëkurë, pezmatimin e lëkurës e të tjera, nxjerr jashtë gurët nga tëmthi, pastron gjakun, forcon zemrën dhe sistemin e qarkullimit të gjakut, forcon organizmin sidomos në rastet e ftohjes. Nëse keni rrufë, pikoni në hundë lëng karrote 3-4 herë në ditë. Lëngu i karrotës ndihmon në rastet e lodhjes, shton oreksin, forcon dhëmbët dhe mishrat të dhëmbëve, përmirëson shikimin, të çliron nga stresi, këshillohet në rastet depresioni. Përdoret edhe për të shëruar shtërpërsin. Por çfarë përmban ky lëng? Ai përmban vitamina B2, B6, vitamina C dhe E. Ai gjithashtu përmban shumë hekur, kobalt, bakër, beta-karoten, që e bën atë një prej mbrojtësve më të mirë të imunitetit. Ai forcon membranat e mukozës në të gjithë organizmin, duke mbrojtur atë nga hyrja e viruseve dhe bakterieve. Gjithashtu vepron si faktor në kopimin e gjeneve në bërthamat e qelizave. Metabolizmi mund të stimulohet dhe aktivizohet vetëm nga karotina. Lëngu i karotës ka gjithashtu shumë vitamina A. A i stimulon sintezën e albuminës dhe inkurajon në rritjen e organizmit. Prandaj është shumë i këshillueshëm për fëmijët e prapambetur në aspektin fizik dhe mendor. Lëngu i karotës është gjithashtu burimi pazvendësueshëm i selenit. Seleni është mikroelementi më i rëndësishëm për të mbajtur funksionin e shëndetshëm të imunitetit. A i mbron qelizat nga proceset e liga. Lëngu i karotës mund të përdore së bashku me çdo lëng tjetër. Por si ta përdorni? Si pas shëndetit individual të personit, a i mund të përdor lëng të karotës nga 0.5 deri në 3-4 litra në ditë. Duhet të dini se pini çdo ditë gjysmë litri lëng karote, organizmi juaj do të marrë një sasi të mjaftueshme të kalciumit. Nuk këshillohet ta teproni me lëngun e karotës, sepse në rastet e mbidozimit të karotenës, zverdhet lëkura. Duke mjekuar vetëm me lëng karote, duhet përjashtoni plotësisht nga mënyra tuaja produktet e sheqerit, nisështes dhe çfarë do lloj mielli. Mbani mend që lëngu i karotës duhet të jetë i pastruar plotësisht nga përzierjet e thata, çfarë është e mundur vetëm duke përdorur shtrydhëse elektrike. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqët e tu. Karotat janë të mbushura me karotenoide dhe studimet kanë vërtetuar se konsumimi i tyre zvogëlon intensitetin e djegjes nga diedhi. Mirë po, përveç se ndihmon verës të jemi më të shëndetshëm dhe të mbrojtur nga diedhi, karota sjell organizmit edhe shumë përfitime të tjera shëndetësore. Ajo përmirëson oreksin. Nëse konsumoni një gotë me lëng karote përpara çdo vakti, do të rrisni shanset e sekretimit të lëngjeve tretëse dhe do të rrisni oreksin. Karotat përmirësojnë shikimin. Lëngu i karotës përmirëson shikimin falë përmbajtjes së saj beta-karotenoidit dhe luteinës, të cilat mbrojnë në sytë. Mëlçia e transformon beta-karotenin në vitamina A,
dhe më pas e transporton ato direkt në retinë. Vitamina A transformohet në rodopsin, një përbërës i nevojshëm për një shikim të shëndetshëm, sidomos në errësirë. Karota ose lëngu i saj ndihmon në uljen e kolesterolit. Lëngu i karotës përmban kalium, i cili ndihmon në uljen e nivelit të kolesterolit. Kaliumi së bashku me manganin dhe magnezin ndihmojnë në ekuilibrin në nivelit të sheqerit në gjak, rrjedhimisht duke parandaluar diabetin. Lëngu i saj i bën mirë shtatzanisë. Konsumimi i lëngut të karotës gjatë shtatzanisë ndihmon nënat dhe foshnjën të përthithet të gjithë ushqyesit e nevojshëm. Lëngu i karotës gjatë shtatzanisë dhe mëtej përmirëson cilësinë e gjumit, gjithashtu dhe cilësinë e qumshtit të gjirit, sepse është i mbushur me vitaminë A. Nëse e pini këtë lëng 3 muaj të fundit të shtatzanisë, atëherë gjasat që foshnja të preket nga infeksionet e rrezikshme ulet ndjeshëm. Forcon imunitetin. Nëse pini një gotë me lëngun e karotës çdo ditë, sistemi juaj imunitar do t'ju falenderojë. Lëngu i karotës shumë i mirë për të mbrojtur organizmin nga bakteret e dëmshme, viroza dhe inflamacioni. Përmirëson shëndetin e zemrës. Karotat janë të mbushur me antioksidantë dhe fibra dietike, ndaj e mban zemrën të shëndetshme, duke mbrojtur arteriet dhe përmirëson qarkullimin e gjakut. Përmirëson shëndetin e mushkërive. Lëngu i karotës është i shkëlqyeshëm për shëndetin e mushkërive, sepse parandalon sëmundjet respiratore të shkaktuar nga infeksioni dhe lufton ndikimet negative të duampirjes. Lufton plakjen e parakoshme. Vitamina A ul degenerimin e qelizave dhe ngadalson procesin e plakjes. Ato rrisin sasinë e kolagjenit në lëkurë, duke i dhënë asaj elasticitetin e duhur dhe duke zbutur të gjitha shenjat e moshës, siç janë rrudhat. Kaliumi ndihmon në zbutjen dhe ushqimin e lëkurës, duke larguar njollat ose shenjat e saj. Ky lëng ndihmon me hidratimin e lëkurës dhe e mban atë të ushqyer dhe të butë. Ju ndihmon të flini më mirë. Lëngu i karotës inkurajon formimin e melatoninës në organizëm. Rrjedhimisht ju ndihmon të rregulloni gjumin dhe të flini më mirë. Pastroni mëlçin. Avantazhet shëndetësore të lëngut të karotës kanë sasi të mëdha të vitaminës A, e cila ndihmon yndyrën e tepërt të qëndrojë larg nga mëlçia. Për të përfituar nga këto avantazhe, ju mund të konsumoni lëngun e rregullt të karotës. Kundër anemis. Përmbajtja e hekurit në lëngun e karotës forcon prodhimin e hemoglobinës dhe rrimëkëm organizmin nga ndikimi i anemis. Lëngu i karotës rrit metabolizmin. Ky lëng përmban shumë komplekse vitaminash B, të cilat janë të dobishme në shpërndarjen e glukozës së yndyrës dhe proteinave. Rrjedhimisht, lëngu i karotës i bën mirë muskujve, rrit metabolizmin dhe ndihmon në rënien nga pesha. Por si të përgatisni lëngun e karotës? E vetmja gjë që nevojitet është një shtrydhës e frutash dhe karrota të freskëta, të cilat mund t'i lani mirë dhe t'i qironi lehtë, pa i zhveshur ato nga ushqyesit që gjenden në stresën e jashtme. Sasia e rekomanduar lëngut të karotës, rregulli i parë është të pini lëngun e karotës së bashku me një lugë me vaj ulliri. Yndyrna t'inkurajojnë përthithjen e karotës nga mëlçia. Lëngu i karotës në sasi të vogël nuk ka asnjë ndikim, ndërsa në sasi të madhe mund të shkaktojë një barë të rëndë në mëlçi dhe në pankreas. Lëngun e freskët të karotës duhet ta pini jo më larg se një orë nga përgatitja, sepse vitaminat, siç është beta-karoteni, nis të shpërbëhet me humbjen e vlerave të tyre. Pijeni lëngun e karotës 30 minuta për para vaktit, madje edhe në mëngjes me stomakun bosh. Lëngu i karotës është i përshtatshëm edhe për fëmijë, por duhet të kenë mbushur më shumë se 6 muaj. Mjafton ta holloni atë me ujë në sasinë 1:1, në mënyrë që fëmia juaj të marrë të gjitha përfitimet. Konsumimin e këtij lëngu, ju do të hapni oreksin dhe do të rrisni sekretimin e lëngjeve gastrike. Është një terapi mjaft e mirë kundër kolitit, irritimeve të zorrëve dhe ulçrës së stomakut. Ky lëng ka aftësi diuretike, gjithashtu mbron fshikzën e urinës nga infeksionet. Karota ka aftësi disinfektuese, të cilat ndihmojnë në personat që vuajnë nga aknet, në fytyrë ose nga ekzema. Një gotë me lëng karote gjysmë ore përpara mëngjesit ndihmon organizmin e fëmijëve, të cilët vuajnë nga parazitët e zorrëve. Karota ka edhe një tjetër të mirë, pasi i fal shëndetit edhe gjallërit të lëkurës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë të tu.